Quentin Tarantino, regjizori i filmeve të njohur si kundër Kill Bill, Reservoir Dogs apo Pulp Fiction, ka fituar çmimin e karrierës gjatë festivalit të filmit të zhvilluar në Rom. Producenti dhe regjizori amerikan, i shoqëruar nga bashkëshortja e tij, kaloi në tapetin e kuq me thirrjeve të shumë fansave. Por e kishte imagjinuar Tarantino një çmim të tillë, pikërisht në Rom, ku dhe realizoi filmin e tij të parë të titulluar Ditëlindja e shokut tim më të mirë. Regjizori dhe skenaristi përmes punës së tij ka arritur të revolucionarizojë filmat, duke thyer shpeshherë edhe strukturën narrative tradicionale të një historie. Ai arriti sukses fal filmit të tij debutues, Reservoir Dogs, i ndjekur nga Jackie Brown, Kill Bill me të gjitha episodet, deri në veprën e tij të fundit u asup në Time in Hollywood. Është shumë e veçantë që 30 vjet më vonë unë do të isha pikërisht këtu në Rom dhe ata do të më jepnin një çmim karriere, e për më shumë që qytetarët e Romës e dinë se kush jam unë. Me skenarët original të Pulp Fiction dhe Django Unchained, ai ka fituar edhe dy çmime Oscar.